Përkundër takimit që zhvilluan dje, kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe Këshilli Grevist i Bashkimit të Sindikatave të Pavarura në Kosovë, marrveshja mes palëve nuk u arrit. Dyert për nxënësit vazhdojnë të jenë të mbyllura. Situata e njëjtë është edhe në shkollën dëshmore të Dushkajës në fshatin Bardhaniq. Stafi arsimor i këtij institucioni mbështet vendimet e së bashkut. Edhe ne si staf kemi vendosur shumicë stafit kemi vendosur se të vazhdojmë grevën sipas vendimit të së bashkut. Pra greva do të vazhdoj deri një arritit e marveshjes në mes poshkut dhe Qeverisë Republikës Kosovës. Naturisht se nëzonsat për i dëmtohen, në edhe ne dëmtohen, jemi të vëndishëm për këto, por nuk është në dorën tonë që përfundoj kjo greva. Pra greva është në dorën e Qeverisë kur do të përfundoj. Unë jemi bindur se aje ka gjitha mundësi që ta përfundoj kjo greva. Kujtojmë që kërkesës bashkut është mbështetja me 100 euro deri në miratimin e ligjit për paga, ndërka që nga qeveria Kosovës kam prezentuar 11 pika, apo lëvizjet e qeveris lidhur me sistemin e arsimit, ku hynë shtesa prej 50 euro për punëtorët e sektorit publik, derisa të arrijet marveshja me spalëve rreth 300.000 nëzdo të jenë jashtë bankave shkollore.